Atëherë ne kemi thënë vazhdimisht që për hir të vërtetës arsimi është në ditë jo të mira dhe kjo vjen për dy për ne vjen për dy arsye. E para punës është një financim i pamjaftueshëm dhe e dyta është mungesa e reformave të sakta në arsim. Nuk është vetëm universiteti, sistemi arsimor ka problematika nga parashkollore deri tek sistemi universitar. Do thotë është i gjithë sistemi arsimor në Shqipëri është dhe një ditë i jo të mirë. Dhe janë dy gjëra të thjeshta, financimi dhe reformat e sakta. Gabimet në arsim nuk falen. Në një gabim sot kushton shumë nesër. Dhe ka është financimi pamjaftueshëm. Unë dëgjova ministrën që tha që buxheti për arsimin është 3.2 GDP-s, që është shumë e ulët. Dhe ne kur diskutojmë me partnerët tanë europian, skuqemi kur e themi këtë shifër, edhe e themi 3.5 për hir të vërtetës, sepse të tjerët e kanë mbi 5% dhe mbi 7% të GDP-së. Pra çdo vend i Bashkimit Evropian e ka mbi 5% të GDP-së, Kosova ka 3.8, kurse Maqedonia ka 4.2. Përfshi këtu që edhe një pjesë e këtij buxheti vjen nga pagesa që bëjnë studentët, tarifat studentore që bëhen në universitete. Do të thotë ne kemi kërkuar vazhdimisht që arsimi të kthehet në prioritet kombëtar për një periudhë 30 vjeçare nga çdo qeveri që do vit dhe të sankcionohet që buxheti i parasimit të jetë mbi 5% e GDP-s. Sepse edhe sot edhe te sistemi parauniversitar kemi probleme. Doli rritja rrogave, por mos harroni sepse shumë mësuesve po ju diskutohen diplomat. Për shembull, kemi rastin e mësuesve të ciklit ulët që kanë mbaruar studimet, cikli mbyllur, dhe sot i quajn bachelor, pavarësisht se këta janë mësues që kanë 20 vite punë ose 30 vite punë, dhe ata quhen mësues me bachelor, pavarësisht ata e kanë një sistem të mbyllur dhe nuk kishin alternativë tjetër. Unë kam biseduar me një mësuese që kishte mbaruar me gjitha 10-ta në vitin 98 dhe sot e trajtonin si bachelor me një bazë rroge 100 mijë lekë vjetra, do të thotë që përveç të pagesës, i vi në diskutim edhe diploma, sepse i quhen bachelor për fundimin e studimeve në një kohë kur nuk ekzistonte bachelori.